njërë nuk duhet dhe nuk gudzën ta rrezikoj shtetin e Kosovës. Këtë po e bëjmë, ne, edhe po e imponujmë, po a ka shumë edhe po e imponujmë këtë farë qasje të rej. Sepse deri tje është fullur, për shambull, për shtotjen e kushtetutës ndaj asociacionit. Shtetë bashkëmatë Amerikës, tash po flitet për shëndrem kunder. Tash po flitet për shtotjen e asociacionit në kushtetutën e Kosovës. Mas një asë full për shtotjen e rëshimin e kushtetutës, kanë thonë. Kush? Shëba nuk janë kërku asë një herë kërë. Se ka kërku dhe shëbëve, po tash këtë rast të njëtëre. Njëta që kotë kushtetuse... Po, është folë që të mërë në prej vetë poshtetit të stonë. A mundëm këtu me ndërhy me që... Vetë poshtetit është thonë, do të ndryshojmë kushtetutën për asociacion. Jo, kjo që ndërën... Ka pasen e dhe sështë asë bibel, asë kuram për më shëndërshojë Jo veç është tonë që edhe zajednica është e vdekur, asë me kushtetut, asë pa kushtetut. Zimit për i duket e që dishme, pëse për e thamë një diska, që anglisht i thënë state in the obvious, me deklaru ato që është e dukshme. Më dha siguri. Po, state in the obvious. Pashtë në Kosovë është bëjë nevojshme me deklaru të dukshme. Dhe me thonë që ne jemi kështet dhe nuk do ndryshuj. Kjo është. Veç ta shërë, nëse nuk... Kjo është e sigur, kjo do t'je dërinë fund. Aspe ku fithu. Njo janë qëndër është taktik. Bekon, pa tjetër që... Nuk është qëndërim bi prerë politik, është taktik. Shiko, njo ja varet nga Serbia dhe faktorin dërkontor. Por, ajo që gjithmonë e ka thonë vetë vendosë, ja ka qenë që njo ja nuk është të domës doshme bre, prej Serbis. E kuptar, një shtetë që të mohën, Ka me të mohu, s'kish ka i banë, dësh me jetu pa ato, a din, si kur me thonë, unë s'pëdu me full me ty. Po ti dësh me jetu, s'kish ka banë, se s'ka me full me ty. A vne, në pyjtja, a din ma shumë... Nuk i në qka me i banë. A din ma shumë që kjo njoja sësh kusht, përshka këse kryeministri ka një kod gjatë që thotë, njoja është kusht. Njoja është e mirë. Po, ama, a din... është kërkis e ju. A din që ka ndë një zbrapsje për ti që Me në njuftë sërbija. Po nuk ndodhë, a? Po nuk ndodhë, dhe nuk dhamë kur gjë. A, e s'ka përbëndu. Po e s'ka përbëndu. Në që i këthejmë shumë dhamë kur gjë. 3 minuta të ere regjoma, beka, fillim e shpo. Qosje e rikë, ja. Dhe, sikur për viza që nuk japet më kur gjë, asë për njuje nuk japet më kur gjë. Dhe me thonë, kja ndryshën. Avnija në këtë pikë ka drejtë, ku thëtë që Shtetet e Bashkuarët e Amerikës në kaluamën kanë kërku edhe me përshtatë kushtetutën asociacionit. Është e vërtetë, edhe ato që e tha Gjevdetit, dhe mos është asë Bibel, asë Kuran, zyrtarë Amerikanë. Vetëm Bibel, se ta citaj sa. Nej, se s'ka rënsi, dhe më thonë, ato së ndryshojnë libat të tërë. E shakë Në të kalumë, në Shtetet e Bashkuarët e Amerikës kanë pasë pretendime që me që marveshën finale drejta saj për cilën për thëtë Zoti Kurti, sot me njohën qëndër, më në njohë Serbia edhe mu antarësu Kosova në Kombët e Bashkume. Sot në Kombët e Bashkume nuk e kemi një ambient tilë ku mundët mu antarësu Kosova. Kemi një Rusije cila është jashtë komplet linjës përendimi dhe kemi një Kine cila veç është në prakë konflikt atëherë nëryshe kishë qenë edhe komunikimi i përëndimit me nëse të kishë njohë po komunikimi i përëndimit me Rusinë dhe me Kinën nuk ka qenë në këto nivellet më në është konë shumë kanë qenë du luftu shumë ma letë me gjithë një kompromis për me hekë drejtën e vetës për Kosovën për muantarësu s'ka pos ndryshin kjo që bëhet avnija që kryzoti kryeministri Kurti po bën taktizim në negociata që është e drejtë e ti në adëmirë që po bën taktizim me njohjen qëndër që po e thëtë që në fund kur të vijet e puna me unë në shkru njohja hiqët pi qëndër dhe në periferi dhe s'ka me pas njohje fare në anën tjetër a kini dëgju vëqin që në shkru njohja s'ka marveshe a kini dëgju jo marveshe ka me pas ideja është që nuk jep as gjo për me në njuft kjo është ideja unë e menoj që ka me Zoti Kurti ka me në shkru asociacionin po jo me ato kompetencat Jo, se këta... Gjikota ka thonë, bëne jo, pa kompetenca. Ta kanë bëhë marveshje. Po jo, zërë, në posë të 2013. Ju keni ndryshu mendimin shumë ma shumë se sa që keni qenë të lumen. Pas vendimi gjikotës, pas vendimi gjikotës, gjikota ka rëzumë. Aspro asociacionet, në posë të vretjeve të...
gjatë kushtetuese. Të zgjidhni harroje. Keni evoluar jashtëzakonisht shumë, po mirë keni evoluar. Kur fal ndryshimi? Kur fal ndryshimi? Asociacioni Nevojë, ashtu siç janë edhe asociacione tjera. Ajo nuk po ta gëzoj. Mos Beogradi Vučić ka vdekur ka asociacioni. Duke thonë që po ma kërkojnë. Ka thonë ka vdekur. Asociacioni po ma kërkojnë që Kosova mu andarsun komet bashkume. Në ministrinë. Po ajo ajo nuk do ta dhon për asociacionin e komunave të pranuar. Zoti Puti heq dorë prej njëjës. Edhe ka thonë Zoti Vučić heq dorë prej antarësimit se po e bëni Kosovës në komet bashkume të sekimit të mëshirës. Po shumë e çon. Po pengon po ndalon se po po. Po e pranojmë tash. Po e pranojmë tash. U kryqë me 15. Si ka të shkuar është. Po nuk e di si do të bëni shkurt. Kët, a vetë. Ja, ty po do të zgjuar, po qëndrojnë do të apojtojnë. Po do sipas meje, sipas. Çfarë, vetë se dim, sipas meje ze ka kofjon. Marrveshja, mirë është tani. Ka dek. Do me thonë që to... Po, kushtetuse e ka rëzumë. 2015 ka dhe, 2013 jo. Shtepe posterin që të bander, mirë është vdes marveshja u kry, kur është e bomja? Tek e fund, dita vëne, 2013 që nuk e ka dizajnua asociacion. 2015 po ashtu, edhe 2013 që nuk e ka dizajnua asociacion. Qëre, lartë, përveç tjera është ju bo një draft statut i asociacionit, dhe këto e ndu e bo në ndërkomtar. Edhe shumë shpejt ka më në orë dhe draft statut. Si ka orë modeli gjermano. Asociacion më rana kushtetutës, kur doj? Cële, ajo i bjesh veshonit s'ka me shenë. Ajo i bjesh veshonit s'ka me shenë. Asociacion më rana kushtetutës, kur doj? E, mirë. Qështu së thonë më herët? Shumia, regull, që atë jemi. Po së thonë më herët? Jo, mëre. Po, kryeministri s'ka thonë kur? Kryeministri ka thonë, asociacion që e shkel kushtetutën nuk ka me pas. Pa, i gjyka, jo.